Përshëndetje, shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në televizionin e Kosovës. Deputetët e kuvendit do të vazhdojnë edhe sot seancën për të pagjeturit. Në rendite janë 13 pika, në mesin e tyre edhe ajo për votimin e propozim rezolutës nga interpelanca e kryeministrit Abdullah Hoti sipas kërkesës së deputetës së vetëvendosjes Saranda Bugujevci për çështjen trajtimi i dëmshëm i temës së të pagjeturve në zotimet e 4 shtatorit duke kushtëzuar me personat e zhvendosur. Interpelanca për këtë temë u mbaj të enjtën e javës kaluar e cila ngjalli debat ashpër mes pozitës e opozitës. Qeveria ka miratuar koncept dokumentin për plotësimin dhe avancimin për përmisimin e legjislacionit në fushën e sigurisë dhe shëndetit në punë. Ministri Punës dhe Mirëqenies Sociale Skënder Reçica tha se hartimi i tij është bërë me qëllim të përmisimit kushteve në vendin e punës e që nuk janë trajtuar me legjislacionin në fuqi. Gjithashtu, kabineti qeveritar ka marrë vendim për arritjen e marrëveshjes për eliminimin e tatimit të dyfisht me malin e zi. Zëvendës Kryeministri i Financave dhe Transfereve, Agim Krasniqi, tha se deri më tani Kosova ka 16 marrëveshje të tilla. Sot zyrtarisht nis fushate e partive politike për kryetar të PDJ-s. Nexhmir Udari i LDK-s, shpejti mbulliqi i lëvizjes vetëvendosje dhe Naim Fetahu i PDK-s janë në garë që të marrin mandatin deri në zgjedhjet e ardhshme komunale 2021. KQZ ka vendosur që fushata për zgjedhjet lokale në PDJ të filloj më 23 nëntor dhe të zgjas deri më 27 nëntor, derisa më 29 nëntor do të votohet për kryetar të kësaj komune. PDK gjithashtu do të hap fushatën edhe në Mitrovicën e Veriut, ku edhe atje do të votohet për kryetar të komunës. Zgjedhjet në këto dy komuna mbahen pasi dy kryetarët e tyre u emëruan në postet ministrore në qeveri. I rikthemi aktualitetit me pandemin, ku 10 persona të prekur me COVID kanë vdekur në 24 orët e fundit, si dhe janë shënuar 707 raste të reja. Në tërë vendin janë 12.898 raste aktive me COVID-19. Ndryshoje një sjelljen e deritashme, duam rezultate të tjera, është apeli drejtuar qytetarve nga Ministri i Shëndetësisë Arment Zemaj gjatë një vizite në Spitalin e Përgjithshëm në Gjilan. 124 pacientë infektuar me COVID-19 janë duke u trajtuar edhe në spitalin e Pejës. Në njoftimin e spitalit thuhet se 3 pacientë janë në respirator dhe 101 në oksigjenoterapi, ndërsa 19 pacientë janë në gjendje më të rëndë shëndetësore. Kurse në Prizren, deri më sot janë bërë mbi 2700 teste serologjike, ku ka rezultuar se rreth 900 persona e kanë kaluar pa simptoma virusin COVID-19. Në spitalin e Prizrenit, ndonse ende ka kapacitete, rritja me shpejtësi e rasteve pozitive po e shqetëson stafin mjekësor. Derisa pandemia ka përfshirë me të madhe edhe vendin tonë, qytetarët po epsojnë më së shumti këtë situatë edhe financiarisht. Pavarësisht kësaj, miratimi në lexim të dytë i projekt ligjit për rimëkëmbjen ekonomike po zvarritet nga seanca në seancë. I njëjti dy herë ka dështuar të miratohet në lexim të dytë. Organizatat që merren me mbikëqyrjen e punës së kuvendit vlerësojnë se një projekt ligj që synon të adresojë pasojat ekonomike të pandemisë COVID-19 do duhet gjente konsensus të gjerë politik. Fondi i bizneseve prej 5 milion eurosh do të filloj zbatimin prej sot në Prishtinë. Lajmin e ka bërë të ditur kryetari Prishtinës Shpendameti. Ai në një postim në Facebook ka shkruar se çdo biznes i cili ka qarkullim deri në 50.000 euro në vit e që ka psuar humbje nga pandemia, do të mund të aplikoj për ndihmë në form granti nga Komuna e Prishtinës. Në rrjetin social Facebook, Ameti ka bërë publike mënyrën se si të aplikohet për grante. Qeveria e Kosovës deri në fund të vitit do t'ja paguaj orët shtesë policisë për 100%. Lajmin e ka bërë të ditur nën kryetari sindikatës së policisë Shaban Tasholli, i cili ka sqaruar marrëveshjen me kryeministrin Abdullah Hoti, ku do të kryhen pagesat në tërsi, edhe sa u përket shujtave për të gjithë punonjësit në operativ që punojnë nga 12 orë. Marrëveshjen që kemi bërë muajin e kaluar me kryeministrin, do thotë jemi të kënaqur sepse kryeministri ka premtuar që orët jashtarët do të paguen 100%. 50% jenë pagu në mujën për aprak, tërsa dhe në viti do të paguen në tërsi. Kjo është deklarata e ministrit dhonë para sindikalistëve. Po, pak nësit na vazhdimësisht i shprehum, tani për tani, është pako, është kërkesët të gjitha regionu që të paguen në tansi policia,
a do të paguon ajo, ta shofëm, kem një premtim për shujt, do të të përfshin me pakon, dhe kërkesa e cila është e kahershme, është sigurimi shëndetësor, jetësor, e cili nuk po përfshinjet, që 15 vite në vazhdimësi poim kërkesa dhe kem premtime nuk ka ndodhë. Mande e kem edhe pensionin e parakashum, apo të regullë, si do qoftë, po lista në dalin me 95 në pension. Paramendoni ka punu para luftë 10 vite, 99 ka qenë për vujtje që shka qenë këtë popullata, edhe tash punon 21 vjetë edhe del me 95. Kjo është ndoshta një përlosje, mund të them, për ata që dalin pension. Sepse gjithë këtë karierë që kam bë, ata dalin me 95 në pension. Afër 1 miliard euro është dëmi i shkaktuar nga pandemia për pronarët e hoteleve dhe turizmin. Kështu ka thënë Hysen Sogojeva, kryetari i Odës hotelerisë dhe turizmit në Kosovë. Sipas tij, po të kishte pak kujdes, do të evitohej kjo gjendje, të cilën ai e quan drastike. Shumë dëm i madh. Bile, është aq dëm i madh që kena shumë me evitu. Me pak kujdes kena shumë me evitu, sepse është e palogjikshme në sallat me 100 me 1000 metër katror, bile 100 vet 150 kanë shumë me mbajt. Po mbyllja ka ndiku, po drejtë më thon tu i falenderu disa qeveritarve, po flasin këtë rast Besnik Tahil, zëvendës ministri, disa ministrave që na kanë në një farë formë nga kanë dëgju, ose i ka mërë sigjerime tona, nësi Oda Hotelerisë dhe Turizmit Kosovës, Oda Ekonomike dhe Oda Amerikane, kemi ndiku direkt që të kemi këtë gjendje, sad, dhe tëtë jemi ikë prej mbylljes, ne kemi ndiku që i kemi largu mbylljen. Po mësë të kishëm ndiku në këtë formë, ndoshta kishëm me qenën mbyllje totale, cila në kishë me qenë edhe ma drastike, edhe meni fjallë, i kemi ikë mbyllës, i kemi pështu milionat. Vazhdoj me lajme të tjera, në orët e mbrëmjes të së djelës, një person pa shenja jetë është gjetur nga policia në afërsi të shkollës teknike në lagjën e Bushnjakve në veri të Mitrovicës. Bëhet fjalë për një mashkull, derime tani sipas policisë i pa identifikuar. Hetuesit policor kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë kryer hetimet e nevojshme për këtë rast. Ka vdekur në moshën 83 vjeçare këngëtari muzikës Shqipe, Ismet Peja. Lajmin për vdekjen e Pejës e ka bërë të ditur djali i tij Visar Peja. Ministrja e Kulturës, Rinisë dhe Sportit Lora Dumoshi ka shkruar telegram ngushëllimi në cilin thuhet se me dhimbje ka pranuar lajmin për vdekjen e Ismet Pejës. Tutje thuhet se kemi humbur një njeri e një artist të papërsëritshëm. Këngëtari Ismet Peja ka lindur më 27 prill 1937. Ndëruar teleshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.